Një shishe me uja dërgoj i babajt në ara. Por, për të shkuar me biciklet diri atje, Edmondi 10 vjeçar nuk e pati të hlet për shkak të rrugës së keqe këtu në fshatin Luga të Lipjanit. Kuja që o bobit me një shishe ujë, më ndë që ka ligu vakne, tërkoshtruat asalti, më mirë i groj biciklet. Në fakt, kjo rrugë që diri tashti u shfrytëzua vetëm nga bujqit, diri në vjeshtën e vitit të arshëm, pritë të ketë më shumë qarkullim. Kjo pasi do t'i lidh disa fshatra të kësaj komune me Fushkosovën e Graçanicën. Punimet për të filluan të njëjtën. Një periudhë gjatë kohore gjitha këto fshatra kanë pas vetëm një dalje në rrugën kryesore Dobroj-Potorac. Tashmë kanë rrugë alternative edhe këtë rrugë të re e cila mundson çarkullimin e qytetarëve që të mos vinë deri në Lipjanë të shkojnë në Fushkosovë. Kjo i gëzoi banorët pasi përveç që do t'u shkurtoj rrugën për në qytetet e tjera, do të ndikojë që edhe tokat në këtë anë të punohen më shumë. Kjo rrugë i lidh shumë fshatra, jo vetëm fshatin tur. Ose shoti do bëhet se e lëshën rrugën, edhe shkurton rrugën për Prishtinë me shku për 10 kilometra shkurtat. Ne kemi u thosh shumë shpesh tash ora s'kemi pak me konshevinë madhe s'kemi ujtë me punu bashkë mirë. Kjo rrugë me gjatësi 3500 metra është financimi Ministrisë së Infrastrukturës dhe kushton 200.000 euro. Ndërkohë në këtë komunë të ejtën, punimet filluan edhe në rrugën që lidh fshatin Slovi e Aklap me vlerë prej 300.000 euro.